pasur një mbështetje shumë të fuqishme nga Ministria e Mjedisit dhe nga qeveria për të realizuar këtë projekt i cili kishte vite që rinte i stokuar në ndërmarrjen tonë. Fal kësaj qeverie erdhi dita që ne ta realizojmë këtë investim në Shqipëri. Kjo është një industri që prodhon dhe riciklon gjithë mbi teknologjike të drurit, është gjitha 100% bio, përdoret për konsum familjar dhe është shumë eficiente për mjedisin. Tani qeveria jon kritikohet se po bën shumë gjëra, po i bën shumë shpejt. Ne e kritikojmë veten se po bëjmë më pak se ç'duam dhe po i bëjmë më ngadalë se ç'duhet. Kështu që vitin e ardhshëm do japim gjithë mbështetjen e nevojshme, siç ta dham këtë vit, në mënyrë që jo vetëm të krijojmë këtë rrjetin për 1000 familje që lidhen me punësim këtu, por të riciklojmë gjithë të mbeturina që deri dje mbushnin lumejt na shkatruan, edhe përveç kësaj të ulim koston e ngrohjes. Kështu që me një ulje 40% të kostos ngrohjes familjare, edhe faturat e energjisë paguhen më me krejtësi, edhe mbi të gjitha paguon energjinë se s'ka aty, aty s'ka, ah, bravo. Edhe, ah, edhe, kështu që jemi në rregull, do ta bëjmë patjetër me shumë më kënaqësi. Kemi ndryshuar krejtësisht qasjen ndaj gjithë investimeve që bëhen në zonat rurale. Nuk ka më subvencione shpërnda paratë taksave guzve lart e poshtë pa kriter, pa karar, pa plan, pa projekt, pa të ardhme. Do mbështesim si përmarrjen. Duhet kalojmë nga një fazë e mbijetesës në një fazë sipërmarrjes dhe të mirëqenies. Eksperjenca është, vullneti është, forcat janë, të ecim përpara edhe më shpejt, bëjmë dhe më shumë gjëra në të njëjtën kohë.